Në qytetin Tianjin të Kinës, ku ka ndodhur dy shpërthime masive, vazhdojnë ende zjarret, edhe pse kanë kaluar dy ditë nga shpërthimi. Një ekip i ekspertëve ushtarak kimik është duke testuar nëse ka gazra toksik në vendin e ngjarjes, ndërsa punëtorët e shpëtimit janë urdhëruar që të veshin rroba mbrojtëse, raporton BBC duke cituar median shtetërore të Kinës. Ndërkohë, ekipet e kërkimit dhe shpëtimit gjetën një person i cili kishte mbijetuar nënë rrënojat. Po ashtu, BBC shkruan se 17 zjarfikës ishin mes personave që kishin humbur jetën, ndërsa të njëjtën pasdite u raportuan se 18 persona ende raportohen të zhdukur. Të paktën 50 njerëz kanë vdekur dhe qindra të tjerë janë plagosur nga shpërthimet që kanë ndodhur në një magazin me mbetje toksike në Tianjin të Kinës.